Në zonën turistike Rinia, në Durrës, shtrihet një bregdet me plazhe ende të virgjëra, por mungesa investimeve dhe kolektori i shkarkimit të ujrave të zeza e ka kthyer zonën në një vatër infeksioni. Prej vitesh banorët ankohen se infrastruktura këtu lë shumë për të dëshiruar, ende shumë lart ëndrrës për zona urbane të ndriçuara dhe të lulëzuara. Pamje tregojnë qartë situatën e krijuar për shkak të mungesës së rrjetit të kanalizimeve. Banorët thonë se aty nuk është vënë dorë kurrë, teksa kolektori për shkarkimin e ujrave të zeza është kthyer në një vatër ndotjeje. Shqetësos shumë. Urat e ujrat e zeza derdhen në këtë kanalin. Edhe këto era nuk dorohet, kë janë zonë komplet, se kanë pastru se 12 vetë, a ma te e përka, nuk e kanë pastru fare. Shqetajnë se qa banët, nuk i ka ra kush mas. Jetoj nga gjakë, ka di 1500 banorë. Nuk ka di këte, edhe këte nga 2 kratë. Edhe më shqetësuese bëhet situata me afrimin e ditëve të nxehta, ku në fakt zona duhet të jetë brenda parametrave, pasi është mjaft e frekuentuar. Fale, më shkoja se e qizë gjanave të këshia në kjo. Ta një freskë e s'ka, se kura nxehtë nuk rritë, po qëto njerë nuk rritë. Një tjetër problematik për banorët e kësaj zone janë dhe qendë e ndacak të cilët ende në porukë duke u bërë madje dhe të rezikshëm. Po në bërë shumë qenë. E më bërë pisat atyja, nuk dalin do të kalamanës, e më bërë gjitha të qenë tufë. Do të marri masa bashkë nga shumë qenë. Bile disa që kanë shku nga pisat atyja për qenë, për tengu me për pi, i kanë kafshuar. Për balë kësaj situate të krijuar, banorët i bëjnë thirje bashkisë që t'i japë zgjidhje këtyre problemeve shqetësuese për zonën.